sa vetëm 31%. Sa kësisht drini, pra, ajo mënyra se si është analizuar dhe është arritur të kjo të ndarja e bloqeve në 600 dhe mbi 600, ka të pëj me një mesatare gjatë gjithë vitit, pra duke përfshirë edhe muajt e ftoft, kur përdoret më shumë energji, edhe muajt e verës, kur përdoret shumë më pak energji. Por si familje, pra si një familje me një buxhet të caktuar, me tyra të caktuara mujore, gjatë dimrit se cila familje shpenzon më shumë energji, sepse një pjesë përdoret edhe për ngrohje. Pra në ata muaj mesatare do të jetë mbi 600 kWh për familjet. A do t'ju shtrejtohet më shumë se 31% e qytetarëve energjia elektrike. Pasi kjo pjesë nuk do të preket pak nga subvencionimi, por jo tërësisht. Po. Unë parashoj që ato shifra që ka paraqitur ZRE-ja do të kalohen për pjesën e dimrit, për muajt e ftohtë të dimrit. Pra, shkurti, marsin, do të thotë një pjesë e prillit, do të kalohen, pra fatura do të ju vinë qytetarët me kosto më të lartë se sa që po paraqitet në këto tabelat. Ndërsa gjatë muajve të verës, natyrisht, shpenzojmë më pak energji elektrike, do të paguajmë edhe më pak, por një familje thash rrogën e ka konstante si dimrit, si verës, dhe ajo rrogë nuk ju mjafton gjatë muajve të dimrit që të paguajnë koston gati dy fish gjatë muajve të dimrit. Qeveria mund të arsyetohet që verës pastaj do paguani më pak, po ti tregoj familjeve kosovare si do paguajnë rrymën në shkurt mars dhe prill, kur rryma u dyfishohet. Fare pak rënsi ka pastaj për ta në korrik e gusht sa e paguajnë faturën e energjisë elektrike. Po cila është zgjidhja? Pasi keni akuzu se reagimi qeverisë ka qenë i vonuar, kjo ka qenë në racionin tuaj si shpesh, si opozitë, po ashtu, sot i rithekësua dhe disa gjëra nga e kaluara, duke bërë më base replikë, se edhe ata po ju theksojnë kohën sa keni u dheqë të në partitë ndryshme se cila veç, duke thënë se qeveri se keni ardhur me premtimet rreme në qeverisje. E keni fitu zgjedhjet duke premtu se do t'i ulim çmimet e energjisë elektrike. Drini, gjitha këto qëndrojnë. Nëse kjo qeveri ka ardhur në pushtet duke argumentuar që çkado që ka ndodhur në Kosovë 22 vitet pas luftës, ka qenë gabim dhe votojnë i lëvizjen vetëvendosje sepse do i përmisoj të gjitha këto gabime dhe në 10 muaj nuk kanë marrë asë një hap në këtë drejtim, kjo i bie që gjitha premtimet e tyre kanë qenë mashtruese, pra kjo këto qëndrojnë. Është mund të argumentoj qeveria që në 22 vite... Kuani se Albin Kurti ka mashtruar? Nëse nuk i, në politik, nëse nuk i përmban premtimet, i bije që ke dhenë premtime mashtruese, ke mashtruar, ke thënë, ma jep votën se të bëj projektin X, qytetarët kanë jap votën dhe ti nuk i realizuar projektin X. Në politik, kjo quhet mashtrim, këtë nuk po e them unë, kjo është fakt i realitetit politik. Në 10 muaj të kësaj qeverie, nuk mund të ma dëshmoj dikush një veprim të vetëm që ka marrë kjo qeveri për të rritur kapacitet e prodhimit të energjisë elektrike në Kosovë. Mirë, si parti politike janë kundër prodhimit të energjisë elektrike me thëngjil, në regull, qytetarët e Kosovës kanë vendos të dhanë të japin 50% të votave, që logikisht i bie që pajtohen që nuk dojnë energji me thëngjil. Nuk janë dhe kunder 100% me sa kujtej, pasi kam pasur revitalizimin e Kosovës. Dalim e dhatje. Shtimin e bloqeve në Kosovën B, përmendin një projekt Gjerman që ka dilemat shumë, ta e kështu me ratë. Po, dalim e dhatje, por për te i thëngjilit, as një kilovat, se mos flasim për megavat, as një kilovat energji të rej,